Unë kam pauzuar 7 vite pas operacionit, se isha një ku shumë keq mo, isha nga 90 kg rash në 30 kg, pas operacionit... 30 kg? Po, pas operacionit në Tiranë tek i modhi profesori Metnor Petrela, tani më dasht me shku edhe në Itali operacionin e dytë, edhe mo 7 vjetë më dasht me pauzu. Dhe më thonë pauzë e detyrueshme, jo prej qefit, po për shkak të shëndetit. Dhe në vitin 2021, i thash vetën, më ka dalë se palajmë i fort. Edhe vendosa se gjatë qëndrimit në spitalin e Italis, e kam shkrujt një skenar filmi. Nga një ngjarje 80% e vërtet, që ka ndodhur të në Andrenicë. Edhe kom realizu atë skenar, edhe në 2021 në thash, i fort jam botë, që që një që thash me e punu këtë film. Duke falenderuar shumë shokve, miqve, dashamirve, se ndoshta vetë s'kisha mujt me realizu, në veçanti duke falenderuar 2 sponsorëve general, që kum pas për këti projekti, Elmi Vrenezi dhe Valmir Zogaj, arritëm me realizu filmin Dasma e Maleve. Një film plot 2 orë 20 minuta. Kam ba 2 vite e gjys, deri sa kam realizu teren. Edhe një vit gati nga ka zxatë, jo montajra, jo... Të edhin që shkojnë këto gjana. Po. Veç e ka legati 3 vjetë në më shumë. Po filmi e mendova deri dikun që kom më dalë aqë mirë, po pse delë që ka që mirë, nuk isha besu as vetë. Po kemi punu me shumë përkushtim me aktorë nga Kosova, nga Shqipëria, kemi gjiru në Kosovë, kemi gjiru në Shqipëri, po filmi dul aq i sukses shumë, thash që nuk është ka besu as vetë, që sot ai film është duke u shfaqur për kinemat e Evropës. Edhe janë të prish shqiptarët aq bukur, sepse filmi Dasma e Maleve, secili shikues që po vjen me e pa. Ai po e gjon një pjesë të shpirtit, një pjesë të jetës së vet, që e ka përjetu veten gjatë luftës se lavdëshme të ushtrisë të Kosovës. Dhe deri sot, në shumë kinemo, alo nuk ka ndodhur një koment apo një diçka negativ me pa dikun rreth këtij filmit. E kështu që filmi është duke vazhduar të shfaqet për kinemat e Evropës. Shfrytëzoj rastin që me 15 shkurt e kemi në Bolzano të Italisë. Me 15 shkurt? Po, ku do të themi, me pastaj ka marrë si në Zürich, Bern, në Zvicër këtu, do të shfaqet filmi, besoj ndoshta edhe 2 herë brenda ditës. Sipas kërkesave të mërgjimtarëve, shpresoj që ka më shfaq. Bukur. Cilat kanë qenë vështirësitë më të mëdha të realizimit të këtij filmi, Lalush? Po, dietën na shqiptar janë pak mjetet financiare, po kupton se unë s'kum pas përkraj as për Ministrisë Kulturës, apo kupton. Si ka mundësi që si artist edhe ish luftëtar nuk e pa dhe mbështetje financiare prej institucioneve shtetërore, sepse realisht e ka një lloj drejte me mbështet, paktën... Pa ka një lloj drejte, po që realitet tash politikat janë shumë, ne përdorim politikat janë shumë të poshtra. Për shembull, s'po tham konkretisht Ministria e Kulturës të Kosovës, apo Shqipërisë, Ministritë e Kulturave. Nëse ty të kushton një projekt 300.000 euro, apo kupton, bën ti kërkesën e përshtu 300.000 euro, ose 500.000 euro, ai mundet me të lëshu 50.000 euro, ose 20.000 euro, sa me të shtinë ta, apo kupton. Ti kur të japa të para ti s'ki qara pa, me bot pa mundrën për me realizu qatë projekt. Ka e nga tjera të s'pi interesan atina, apo kupton. E është po luhet një politik edhe për atë arsye dhe s'kum dosh me apliku, edhe kështu, të ju falenderu, thash edhe ma herët, shokëve, miqve, dashamirëve, 2 sponsorë general Valit edhe Elmis, që e kanë bot pa mundrën dhe kemi realizuar. Ma atë sa kanë pos mundësi, fuqi... Tani aktorët kanë kërku shuma që si pas meritave tyre, apo kanë kërku shuma simbolike sa për me te i kalu? Disa prej tyne po, disa prej tyne kanë ardhë. Garafis kanë përkra, po, kanë përkra me gjitha mjetet e veta që kanë mujt. Disa po kanë kushtu. Disa po. Kretë aktor të Kosovës? Kosovës edhe Shqipërisë. Dasma e Maleve është filmi i parë, apo jo? Po, film artistik i parë. Artistik i parë. Po. A mund është me na kallëzu pak se çfarë ndodhen në historia? 2 shok nisën nga Zvicra për në luftën e Kosovës.
Pra, prej Zvicre... Për në luftën e Kosovës. Shumë peripeci rrugës, deri sa kalojnë Shqipëri me tragete dhe arrin në territorin e Kosovës. Po. Njëri për tyne e ka veç babën në Kosovë. Se ka asë kërkan. Tjetri nuk e ka kërkan për familjes. Se familjen e kanë vrarë në 80 nishën, në autobus. Edhe atë djalin, që ato, ja kanë vrarë familjen në autobus, e kanë morë djalin e kanë qitë para autobusi, edhe kanë shkel me makinë. Edhe i ka met, se e luj që atë rol, koman, e këmë shti që më ka met në film. Edhe tash, vjen kua, baba i vete ka peju qatë shokun. Po kë shoku nuk e din. Edhe vjen kua, ja bojnë dasmen në mole. E shtim dhonë dhe radetet shqiptare që janë e radhe, po letë në betet ma mirë me po shiku si filmin që mës me... Pra, kjo bazohet në ngjarjet vërteta, apo jo? Po. Bazohet në ngjarjet vërteta, po. Ka detale shumë interesant, është një pjesë ku javarojnë nonën edhe 2 motrat. Një fëmijë i vogël e pështan UÇK-ja për një batanije, edhe kur e pyes thëtë kanë pështu engjëjt, i tham kush janë engjëjt zemra, thatë janë UÇK-ja. Edhe para me ndaj e marrë dhe me shku me sistemu dikun të populata, se ja kanë vëra nonën dhe 2 motra. Ka shkojmë rrugës, unë pyjtë gjithë shka. Thëtë kam dëgjua nga gjyqët dhe se ma ëmbël është liria se jeta. Edhe sistemoj të populata, aja ta shqohet nga tu, edhe shkon, ishe një plak me të fëmi të hongër buk. I thëtë që po më shikon, thëtë, ha shku të nona jote se po humbë. Thëtë jo nona, thëtë ma kanë vëra sërt. Thëtë që pëtë në do bukë, ja e bukën tash, ajo, e mërë bukën, duke hongër bukën, dhe zonin shkon në sfond. O e nonë, thëtë, e di që po më shikon nga qili. Hajde merëm se më ka morë molli me të po, edhe më botrat më ka morë molli me i përqafue. Ka skena dhëmshme, ka emocionuse, ka skena krenarije, ka gjithë shka. E më në fund, mos i martojt e shoku, pas 6 muaj në luftim e vratë shoku. Edhe une e vajtoj në atë mënyrën, që veç që ato këm posë para shpisë, në s'kam familje. Vetëmin që këm posë që familje, si e këm posë veç ato. Dhe ne, tash vjen edhe nuse ati, tu e vajtu, edhe në thamë, bo në krenar për tu një që ra për lirinë e Kosovës. Thëtë jam krenar që ra për lirinë, për thëtë ma krenar, thëtë jam që në borë kënë tim, po rritin një tënë tjetër. Dhe më thonë aja, shtatzon jetë nusja. Edhe paracitet s'kena në 2018, unë të bu lemenke, kësi kanoqe. Edhe vjen qaj djali, rrugës rastësisht në pytë për një rrugë mu. Asë nuk e di kush është taj, asaj nuk e di kush jam unë. Edhe kër më shesh jam invalid, me 7 plagë në trup, o merdhem në qënë me një lokal, me më dhonë kape. Edhe në basë orës që unë ja kam dhonë shukut ka marrë rrugës, e ka orën e babës vetë në dorë. Edhe në bastë orës e një kush është, po a nuk e din. Kër ja marrë orën nga dorë dhe e shpalusi, e sho Toni dhe Lali, shkru në orë atë. Atëre kuptoj që është djali i shokut që ka linë në luftë. Se unë e besin ati që ku më kujdes për babë tina. Tash vje fundi që këtë djali i shokut ma e besin që ku më kujdes për mu, deri sa që jam gjallë. Edhe ato përfundon filmi.